Kleotos Çeliku, 35 vjeç, punonjës i ndërmarrjes e ujësjellës kanalizimeve në Shkodër, ka humbur jetën tragjikisht teksa punonte, ndërsa dy kolegët e tij, John Joni 58 vjeç dhe Emalis Selja 24 vjeç, të cilët tentuan ta ndihmonin, kanë mbetur të asfiksuar. Ngjarja u shënua në lagjen Guerrile teksa tre punonjësit kishin shkuar për të pastruar një puset të bllokuar brenda pusetës 5 metër të thellë. Hyri 35 vjeçari Kleotos Çeliku, por nuk doli më i gjallë prej saj. Duke mos parë shenja jetë nga shoku, në puset hyri edhe punonjësi tjetër, 58 vjeçari John Joni, por nuk arriti ta nxjerrë atë të gjallë, ndërsa mbeti i lënduar edhe vet. Punonjësi tjetër, 24 vjeçari Malis Selja, ka qenë i pranishëm në vend ngjarje dhe u përpoq të ndihmojë shokët e tij për t'i nxjerrë nga puseta, por pa sukses për 35 vjeçarin, i cili nuk shfaqi më shenja jetë. Dy pacienta janë krejt në gjendje të mirë dhe po dalin. Një një kohë dhe vdekur. Pa nga asfiksia që kanë pas prej nga ernat e këqia, se grop septike, dieta e pun, dhe nga asfiksia, s'kanë pas asi problem tjetër. Janë bërë gjitha ekzaminimet me eko, me grafina, me nuk ka rezultu asnjë problem për ta. Për këta dy tjertë, nërso tjetëri, kohë në urgjens i vdekur. Nga hetimet e para dyshohet se shkak i vdekjes ka qenë mungesa oksigjenit. Asnjë prej punonjësve të ujësjellës kanalizimeve nuk kanë qenë të pajisur me bombulë oksigjeni dhe me kundragaz kur ndërhyjnë për pastrimin e pusetës. Dyshohet se 35 vjeçari Çeliku ka rënë në kontakt me gazin metan në puset duke i vështirësuar frymarrjen deri në humbjen e jetës. Pas ngjarjes u shoqërua në polici përgjesi teknik, tekniku i repartit, inxhinieri ujësjellësi dhe drejtori për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje të rëndë.